sa ku keni që protestojnë? Ne kemi të pasën më shumë se 2 muaj gjysmë që protestojmë edhe asnjëherë s'po na jep përgjigje. Përse mendoni se ju po diskriminoni? Në vërtetë po diskriminoni sepse në asnjë vend të Shqipërisë nuk paguhen rrobat e përdorura apo tregu i lirë këto paketë ekstra. Unë nuk u kam që të paguaj siguracione, se për mua mirë është plasta e njëri që s'do të mirën e vetes. Ashtu. Po kur s'kam qarë të gjej, qarë të paguaj unë? Nuk u kam. Unë kam tërë këtë kohë, unë po i ki pa lega në shpi, bukën po e marë me listë atje vlajim. Janë veti 6 në shtëpi, dhe mbaj shtëpin me një pazar, me një tezgë. Kur të bëj 5.000 lek unë, ti shpi në shpi që ta anë fëmijët e mi. Nuk ka kem njeriu, nuk ka pazar, atje nuk është trek për ne. Sidomos për të rejat është skandaloze, nuk pyet njeri. Sa është kjo bluzë, sa është kjo trika? Nuk pyet, ku ti gjej unë t'i paguaj taksat qeverisë?